Nesi, agë kë pra kemi vendosur që të andojmë këtë shmim dhe të shpallim kameramanin e vitit. Pra janë dë kameraman Korab Basha dhe Buremjeku nga portali Telegrafi që iftoj të marrë në shmimin. Faleminderit shumë. Na si portal jemi pak të ngarkun emocionalisht sepse dje e kemi përcjell drejtorin ton nga kjo bot, Arlen Gjikollën, Gjiklan, që pa të cilin portali on Telegrafi besoj që s'kish me qenë ka që madhe dhe ka gjigant, po si do qoftë, unë edhe burimi këtë shumë ja dedikojmë Gjiklës, një artist i jashtëzakonshëm. Nuk po e zgjas më shumë se tash vetëm se jam shumë emocionuar prej ditës djeshe. Kështu që ju falenderoj jashtëzakonisht shumë gjithë.